Atëherë kur shkrim fillimisht po flasim për një lëndim që e ke psu pra para pak kohësh edhe si po shkon rikuperimi edhe kur pritet me u rikthy kushtrimi. Atëherë lëndimi ishte në finalen e Kupës të Kosovës me Gjilonin. Edhe prej aty pastaj mas 2 javë isha në kombo disa kontrola në një rezonancë magnetike dhe aty ishin dy thyrje të letha të nyja komës dhe një rrezikshmëri hala më e madhe ishte një nerv gjysmë i kputun ku ndoshta atëherë nuk ka s'ka pas të bëjë veç rikuperimi për futboll, po ka pas të bëjë edhe me jetën. Ka qenë një problem edhe më i thellë. Një rrezikshmëri hala më e madhe se zakonisht që ka pas të bëjë me jetën, jo për futbollin, pasi që nëse veç ai nerv ish këput, atëherë kish përfunduar gjithçka në futboll. Ka serioz ka. Shumë serioz, po megjithëse pas gjithë asaj rrezikshmërie ka kalu më shumë mirë. Qysh reagon mjekët? Atëherë kur të kallëzun edhe qysh reagove ti? Duhet me kon realist se doktori që jam operu në Shkup është i Macedonisë dhe kur e ka pa po atë nervin aty që ai nuk s'ka dash me operu fare pasi se nuk u konë detyre ti, ajo është pjesë e neurologut. Po. Edhe rezonanca magnetike nuk e ka qit fare atë lëndim se ka po aty. Po kur është fut aty brenda e ka po, edhe ka marrë përgjegjësinë dhe këtu dëshiroj ta falenderoj për një seriozitet shumë të madh edhe një pritje jashtëzakonisht mirë që më kanë bënë në spitalin në Shkup Sistina nëse nuk gaboj. Po na vjen shumë mirë, fillimisht që e ke kalu edhe një sfit gozja madhe. Faleminderit. Çka do më thonë për ty pra këto muaj më konë jashtë edhe sa je i përgatitur për më kthy, a ekziston ajo frika që kur kthehesh mos po përsëritet lëndimi Larkov, ti jolla asnjëherë s'përsëritet, po ti për veti që ç'ndihesh para rikthimit? Sigurisht se këto lëndimet janë shumë të vështira zakonisht për me futbollistat profesional mund të them që përjetojnë pak më vështirë, por edhe rikuperimet i kanë ndoshta pak më të shpejta. Edhe nuk e mendoj atë pjesën që pas rikuperimit do të lëndohen përsëri, por esenca është që pas rikthimit të vazhdosh fuqishëm. I gati me vazhdu fuqishëm. Gjithsesi, gjithsesi. E thanë edhe kolegët e mi, tash atinë me dhe me këtë tret me thonë, se s'mi aftonë vetëm njani, edhe qoftë e kalume dhe ishvala nuk përsëritet. Falenderi, asë dhe një lëndim tjetër ma i vogli. Qka përdu me pytë është, jam shumë kureshtare me ditë, nëse kushtrimi ma heret e ka përdorë pak qëto lëndimet, kur na i herës tu kalujt me na i lojë dhe me thonë, me bo na i marveshje me doktorin që e keni me thonë, apën me tak ma nëzirë një përshë mjekësorë se që të s'pëm luet, a i ke pas nëjë dosë ma, jo, ke pas nëjë sanë. Atëherë, unë jam, zakonisht, unë jam tip futbolisti që ndoshta kur edhe nëse ndjej në dhimbje, e më shefi ndoshta veç prej dëshirës se t'jem ndeshje. Ndoshta, edhe kjo pjesa e lëndimit e më ka kushtu prej kësoj dëshirës të modhe për me konë pjesë e finales e Prishtina Gjiloni ku e fitum 2-0.